Moti i keq me stuhi ere ka shkatruar serat në shumë fshatra të Lezhës. Qindra hektar me sera dhe të mbjella janë dëmtuar gjatë këtyre ditve. Familja Voci në zemrën të Lezhës prej shumë vitesh është marrë me sera, por era fuqishme që përfshiu këtë zonë ua ka shkatruar ato. Edhe dylemi ka të ku më prish me gjam. Plus, të që janë bom, që përshit një vetës si jashtë bom, isha më thonë ma, vërshë qërë si në ka këna pëtu me rope me... Së në ka zonë e punëtorë të pakën me në po shërë në punëtori, se s'ka tjetër qëtë këna fatë për i neltë. Sa të dëmë ju ka bërë? Për zotën të 10 që për të... Ju 10, ju për pja 15, po se ka 10 ka të mëta 2, ja më goditë. Ju së dhe kja më në qashe. Sa banë një vërsh gjomë, ja më s'me kanë kur gjomë. Leze Voci të regon se dëmi shkaktuar në serat e saj ka vlere në 15 milion legve. Takset e të na i kanë pagu për gjithë viti paguim, se ne atë siguruim me këshëmo si familje. Kështë po për këta, asë i herë morë gjasë këna. Asë i merë plasmas për atë punë. Po. Edhe nuk kena ankuose, hajtë të punu i ashtu, hajtë të thonë se ka njërzë më halëgjie të më nofë si thonë me kalu me forësa tona. Lezja apelon për ndim nga Drejtoria e Bujqësis, por edhe nga Ministria e Bujqësis, pasi ajo, me forcat e saj, nuk ka mundësi ta riparoj dëmin që era i shkaktoi.